Tri dit pas razirave të dhunshme në pjesën veriore të Mitrovicës, gjatë të cilave humbi jetën një policë ndërkombëtar, pjesëtarët e shërbimit policor të Kosovës dhe ata të policisë së Kombeve të Bashkuara u janë kthyer detyrave të tyre edhe në atë pjesë të Kosovës. Policia që tërhequr të hënën nga pjesa veriore e Mitrovicës pas përleshjeve të dhunshme, ndërsa kontrollin e kishin marrë mbi vete ushtarët e Kforit, të cilët ende vazhdojnë të patrullojnë dhe të mbikëqyrin gjendje në këtë pjesë të vendit. Zëdhënësi i shërbimit policor të Kosovës Veton Elçani tha sot se kolegët e tij që nga mesdita e sotme do të vazhdojnë të kryejnë detyrat e tyre ditore. Në planet tona operative të cilat janë punuar edhe më herët, edhe pjesë procedurale është që pjesëtarët e shërbimit policor të Kosovës së bashku me policinë e inimikut merren me një situatë dhe nëse ajo situatë del nga kontrolli, që shërbimi policor i Kosovës dhe policia e inimikut nuk mund ta kontrollojnë, ndërhyjnë Kfori për periudhën më të shkurt të mundshme, në mënyrë që policia të kthehet përsëri në detyrat e tyre të mëparshme, e që janë ruajtja e rendit dhe qetësisë publike dhe kryerja e detyrave normale policore, detyra që zakonisht Kfori nuk e bën. Ndërsa ne do të jemi aty, me siguri që aty do të jetë edhe Kfori, mirëpo detyrat e policisë janë të caktuara edhe ne do t'i kryejmë ato. Ndërkohë, zyrtarët e administratës ndërkombëtare në Kosovë thonë se kanë zhvilluar takime edhe me udhëhecit e serbëve të pjesës veriore të Kosovës për të siguruar ruajtjen dhe qetësinë atë zonë, por siç tha zëdhënësi un mikut Aleksandar Ivanko, nuk është negociuar për vendosjen e policisë atje. Well, of course we've been talking to the leaders in the north, we've been talking to them, we talk to them on a daily basis, especially during the recent events, and of course we try to ensure that when the international police and KPS... Natyrisht se ne kemi biseduar me udhëhecit serb në veri, në veçanti pas së hënës, sepse kemi dashur që të sigurohemi se policia ndërkombëtare dhe shërbimi policor i Kosovës të kthehen në një mjedis të sigurt dhe jo të jenë të kërcnuar me granata dore. Ne nuk dëshirojmë që policia jonë të kthehet në një situatë si ajo e së hënës, tha zoti Ivanko, duke nënvizuar se është me rëndësi që atje të krijohet një mjedis ku nuk do të ketë përsëritje të ngjarjeve të së hënës. Policia e Kombeve të Bashkuara tashmë po zhvillon hetimet lidhur me trazirat e së hënës, gjatë të cilave humbi jetën një polic, ndërsa u plagosën 60 të tjerë. Autoritetet ndërkombëtare akuzuan, si që ta, bandat e organizuara për vrasjen e policit, ndërsa u bën thirrje përfaqësuesve politik të serbëve lokal dhe atyre të Beogradit, që të mos nxisin dhunë, por të ushtrojnë ndikimin e tyre për qetësimin e situatës. Gjendja aktuale në veri cilësohet të jetë e qetë, me gjithë tensionet që vazhdojnë të jenë të larta pas së hënës, kur në veri shpërthyen aktet më të ashpra të dhunës që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edona Demaj, Prishtinë.